Denoncimin e radhës, opozita e bëri në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Sot kam depozituar një dokument i cili fakton qartësisht, si drita e diellit, bashkëpunimin midis Samir Tahirit, atko ish ministër i brëndshëm, me njërin nga antarët e bandës, Artan Habilaj. Bëhet fjalë për dokumentin e sigurimit të makinës me targa Audi AA003GB, e cila në hapësirën e ruajtur për emrin e pronarit të makinës, tregon në përmbajtjen e saj dy emra të përdoruesve të saj, Samir Tahiri dhe Artan Habilaj, që tregon me të gjitha faktin e bashkëpunimit apo bashkëpërdorimit të kësaj makine. Ish ministri i drejtësisë Engeleda Libeja i theksoi se data që mban ky dokument është 2 prilli 2015 me kohë zgjatje një vjeçare, periudhë e cila ka përcenat të diskutuar në Këshillin e Mandateve ku pretendua se ky bashkëpunim nuk e kalon te vitin 2014. Kohë në të cilën, siç besoi publiku e mban mend dhe ju e dini, kohë në të cilën ku edhe Dritan Zagani bëri denoncimet e tij, ku dhe opozita në tetor të 2015-s bëri denoncimet e saj lidhur me këtë marrëveshje, me këtë bashkëpërdorim, me këtë aleancë midis ish ministrit të brendshëm edhe Habilave. Engeleda Libeja i kërkoi hetimin e dokumenteve të paraqitura pranë organit të akuzës sa më parë dhe paraqitjen e kërkesës për heqjen e mbrojtjes politike dhe arrestimin e ish ministrit të brendshëm Samir Tahiri.